Ministre e mbrojtjes Mimi Kodheli gjatë një inspektimi në ishullin e Sazanit, kërkoj transformimin e këti ishulli dhe këthimin e ti në një pik të rëndësishme turistike. Si pas Kodhelit, ishulli Sazanit ka shërbyrë si një bazë ushtarake, ndërko që kjo perle bukuris shqiptare mund të thithi shumë turist. Ajo epokë ka mbaruar, është shumë e bukur që diçka e përdorur, e betonizuar për si ushtarake të kthehet në një vënd të mirë, të dashur, të pastër për turizmin dhe turistët. Ka nevoj për një plan zhvillimi, ka nevoj për investime, ka nevoj për të pastruar. Ndërsa në lidhje me alarmin e dhënë nga Guardia di Financa në Pulja, se Shqipëria që ndronë në listën e zezë, në lidhje me persona që kalojnë transit, Kodheli u shpreh se masat e marra së fundmi ka rritur sigurinë detare. Jemi përgjigjur këtij shqetësimi të komandantit Guardia di Financës pak ditë më mbrapa me vënien në punë të gjitha atyre radarëve që nuk punonin. Sot pamja dhe siguria që ne i japim qytetarëve tanë më spari, por pa dyshim edhe fqinjve tanë, është shumë herë më e madhe. Si pas Ministres Kodheli, inspektimi për mes radarëve është mundësia më e mirë për sigurinë detare në të gjithë jugun e vëndit. Radarët në zonën e Sazanit u vunë në punë, pasi kishin 2 vjet që ishin jashtë funksionit.